Ambasadori Amerikan në Prishtinë, Christopher Dellu, ka bërë thirrje sot partive politike të distancohen nga çdo akt dhune që do të mund të dëmtonte procesin e zgjedhjeve lokale të së dielës në Kosovë. Komentet e tij pasuan incidentin e brëmshëm në komunën e Deçanit në Kosovën Perëndimore, ku sipas policisë një grup qytetarësh kanë hedhur gur mbi autokolonën e kryeministrit të Kosovës Hashim Thaçi pas përfundimit të tubimit të Partisë Demokratike të Kosovës. Policia tha se 3 veta janë arrestuar në lidhje me këtë incident. Partia Demokratike e Kosovës e ka cilësuar ngjarjen si përpjekje për, siç thuhet, kriminalizimin e demokracisë, duke akuzuar kryetarin e Aleancës për Armërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj, për nxitje dhe organizim të drejtpërdrejtë të incidentit. Ndërkaq në një reagim të Aleancës për Armërinë e Kosovës, thuhet se veprimtarët e Partisë Demokratike të Kosovës kanë keq përdorur dhe abuzuar nxënës të gjimnazit të Deçanit dhe kanë përdorur dhunë ndaj tyre në tubimin e kësaj partie në këtë qytet, ku ishte i pranishëm edhe kryetari i saj Hashim Thaçi. Incidenti ka nxitur reagime të shumta. Ambasadori i Shteteve të Bashkuara Christopher Dell tha se të dyja subjektet politike duhet të distancohen nga gjëra të tilla. I think it's very important that the leadership of both the parties that were involved, the AAK and the PDK, make it clear that they condemn such behavior. Mendoj se është më rëndësishme që udhëheqjet e dyja partive Aleancës për Armërinë e Kosovës dhe Partisë Demokratike të Kosovës ta bëjnë të qartë se i dënojnë sjelljet e tilla që nuk janë pjesë e tyre dhe të bëjnë thirrje simpatizantëve të përmbahen nga sjelljet e tilla. Ambasadori Dell tha se nuk e di se çfarë ka ndodhur saktësisht, por nuk është as pak e mirë që të arsyetohet sjellja e dhunshme duke u nxitur nga dhuna e palës tjetër, prandaj të gjitha partitë duhet të dënojnë veprimet e tilla. And it does no good to engage in public speculation about the motives or the decisions of the other side and to start pointing fingers at each other. Nuk është e mirë për fshirjen e spekulime publike mbi motivet apo vendimet e palës tjetër dhe të drejtohet gishtin nga njëri tjetri. Kjo është helmuese dhe duhet marrë fund, dhe atë të marrë fund menjëherë. Ndërkaq shefi i zyrës civile ndërkombëtare Peter Fajt në një komunikat për opinion ka theksuar se aktet e dhunës nuk kanë vend në një fushat zgjedhore demokratike. Duke shprehur keqardhjen për incidentin që nuk ishte në interesin e askujt, zoti Fajt thekson se ka biseduar me kryeministrin dhe me zotin Haradinaj, nga të cilët sipas tij ka marrë garanci të qarta se fushata dhe dita e zgjedhjeve do të vazhdojnë në qetësi. Incidenti është dënuar nga presidenti i Kosovës Fatmir Sejdiu, i cili thekson se për qytetarët dhe institucionet e Republikës së Kosovës janë krejtësisht të papranueshme veprimet që bien ndesh me ligjin, që cënojnë jetën apo sigurinë e të tjerëve. Megjithatë, ai e cilësoi këtë si një incident të izoluar që nuk do të dëmtojë procesin. Mendoj se organet e rendit do ta zbardhin në tërësi rastin, ata duhet të bëjnë punën e tyre. Prandaj ne na kanë metë 2 ditë të epilogut parë, do të thoja, në rezultatet e ciklit parë, se mbase mund të ketë edhe balotazh, por vlerësoj se përgjithsisht partitë, qytetarët janë përmbajt një kodi që është nënshkruar edhe me ftesën e presidentit të Republikës, por të njëjtën kohë edhe ligjit. Dhe kjo është e mirë. Kosova duhet ta mbajë imazhin që ka. Fushata e si vjetme është karakterizuar me një gjuhë më të ashpër politike për dallim nga zgjedhjet e kaluara. E veçantë e saj është gjuha më e ashpër politike ndërmjet Partisë Demokratike të Kosovës dhe partnerit të saj në koalicionin qeverisës Lidhjes Demokratike të Kosovës, veçanërisht në konkurrencën për Prishtinën. Kjo ka nxitur madje edhe debate lidhur me të ardhmen e këtij koalicioni pas zgjedhjeve të së dielës, të parat që nga shpallja e pavarësisë së Kosovës. Për Zërin e Amerikës, Leonat Sheu, Prishtinë.